A ja vleti, besoj mundemi me pa mas muajit maj, kur është muaj determinus, do shta nëse Kosova do të antarsohet në Këshillin e Evropës, si që tregoj edhe kryeministri, më 22 të këti muaj është një mbledhje Komitetit të Ministrave, e më pas data kryesore që potencialisht mundet me u vendosë për antarsimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, është ka fundi i majit, kur Këshilli i Ministrave e jep dritën e gjelbër ose të kuqe për antarsimin e Kosovës, që është dorëzu në vitin 2022. Tash, aktvendimi i gjykatës kushtetuse, që 8 vite po bëhen, tash më 20 maj bëhen 8 vite, është madje është shënuar edhe për vjetori i vendosje e vendimit të gjykatës kushtetuse sa i përket pronave rreth manastirit të Dëçanit, që kryesisht janë pyll dhe tok, kështu pa pem dhe pa lisa. Vitin e kalum të azëm, ambasada amerikane më 20 maj 2023 e pat publiku një thirje të shteteve të Quintit, një deklarat të përbashkët, ku i kërkon qeverisë së Kosovës, respektivisht autoriteteve në Prishtinën zyrtare, që me respektu edhe me marrë vendim që tokat për rreth manastirit t'i jepen objektit ortodoks në Dëçan, si pas aktgjykimit të kushtetuses. Këtyne periudave ju kanë parapri shumë zhvillime, madje kujtojmë që gjykata kushtetuse në disa raste edhe pat kërku hetim prej prokurorisë, ta zëm në një kohë pat deklaru që edhe Aleksandr Lumezi, ish krye prokurori shteti, duhet merret me këtë rast, madje ka pas raste edhe prokuroria themelore PS ka inicu hetime për me hetu rastin pse nuk po respektohet vendimi i kushtetuses. Me gjitha të, Dioqeza Rashk Prizren, po edhe Igumeni Savajani e që i Manastirit Dëçanit në vazhdimësi në diskutimet me akterët ndërkomtar, po edhe në deklarimet publike që në vazhdimësi i bëjnë në rrjetet sociale, e ka përmendë si faktorin kyç të pavarësisë ndoshta edhe të lirisë së kishës ortodokse, pikrisht vendimin e 2016-s në gjykatën kushtetuese. Madje është një zhvillim interesant i vitit 2021, kurti pas shpalljes manastirit Dëçani si objekti kulturës me rrezikshmëri në Evropë, Europa Nostra pat vendosë këta, i pat kërku takim Savajaniqit, edhe Dioqeza e pat refuzu takimin, duke i thonë që fillimisht duhen të respektohen njëni vendimi gjykatës kushtetuese, për ndryshe nuk do të kishte kuptim një vizit e shefit qeverisë në kishën ortodokse. Në vazhdimësi ka pasë edhe tjera konteste mes institucioneve në Prishtinë dhe manastirit të Dëçanit, e kujtojmë edhe rrugën Dëçan-Plav, që është bëtem e madhe, mas ne është bë një farë marveshje jo protokolare mes ish-kryeministrit Avdulla Hoti edhe manastirit Dëçanit e ndërmjetësume prej këforit. Do të thotë, këto probleme kanë shku vazhdimisht duke u trash, po me gjitha të epicendra e raporteve nështë të kishës ortodokse dhe institucionëve Prishtinë është pikrisht këtë tash, me që kjo kaloj edhe po duket që vendimi veç se është marrë ditën e djeshme, sepse nota verbale që u publiku ishte e datës djeshme dhe thuaj që me datën 13 mars do të dërgohet vendimi i kadastrit të shtetit sa i përket dhënjes së pronave tek manastiri Dëçanit. Mbetet shihet tash, si që tha dhe Zeka, statusi i kishës ortodokse që është i përfshirë në nenet e marveshës e Ohrit, nëse kjo do tjetë tema radhës që e hap Dioqeza dhe Savajaniqi. Mirë, para se të vazhdojmë tutje, besoj do të keni durim,